Jam Omer, Ana tregon të pasmet me foton seksi. Ana Lesh është një nga konkurentët më të përfolura dhe më të pëlqyera. Ajo shpesh pushton rrjetet sociale me foto seksi ku merr me mira klikime dhe komente nga ndjekësit e saj. Së fundmi, ajo ka publikuar dy foto shumë provokuese. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa tregon të pasmet e saj. Eja më merë, shkruan Ana krahas fotos, duke mos zbuluar se për kë e ka këtë kërkesë. Thank you.